Kultivuesit e mollëve në veri të Italisë po përdorin ftohës natyral të krijuar në një kodër për të ruajtur produktet e tyre në një temperaturë të kontrolluar, e cila mbetet e pandryshueshme në të gjitha sezonet, 300 metra poshtë pemishteve të tyre në Predaja, një qytet e vogël në rajonin e Trentinos. Grupi Melinda ka krijuar 34 zona ftohëse në shpella të gjera, ku ata janë në gjendje të magazinojnë deri në 13% të prodhimit të tyre, duke reduktuar koston e energjisë. Brenda zonave frigoriferike të shpellave, mollët ruhen në kuti plastike të grumbulluara dhe lëvizen nga punëtorët të pajisur me helmeta sigurie. Menaxheri pemishtes nëntoksore shpreh se deri tani kanë pasur shumë avantazhe, fillimisht për sa i përket kursimit të energjisë, duke konsumuar aktualisht 32% më pak. Këto shpella mbajnë deri në 30.000 ton moll dhe në të ardhmen pritet që të magazinohen 40.000 ton. Dhomat e mëdha ftohëse mbi tokë përdoren një panel sanduiç të izoluar dhe flet metalike për të mbajtur të ftohtë pjesën brenda. Në shpellat nëntoksore janë shkëmbin të cilët luajnë rolin e panelit sanduiç, duke e bërë procesin sa më të natyrshëm që është e mundur. Përpara se të përdoren shpellat, shkëmbin ftohen me një lloj gazi në një thellësi prej 5 deri në 7 metrash, duke bërë që më pas ata të ruajnë një temperaturë konstante prej 1 grad Celsius. Me përfundimin e sezonit të verës, vjelja ka filluar dhe fermerët po punojnë për të mbledhur mollët nga pemët në një proces që pritet të vazhdojë edhe 40 ditë të tjera.